sterilizimi është një nga kontratat dhe një nga punët më të bukura që ne kemi bërë. Dhe për këtë juve mos më pyesni mua, shkoni pyesni mjekët në spitale. Kam marrë mesazhe pafund nga profesor, nga mjek, që ishin të keq kuptuar apo të shqetësuar se mos kontrata do të sekuestrohej, që s'ishte e rasti. Dhe pse? Me atë kontratë dhe me atë transformim ne kemi ndryshuar shëndetësinë shqiptare në halkën e vetë më delikate që janë ndërhyrjet në trupin e njerëzve. Kjo është duhet kemi më sakt. Mesazhe shumë të rëndësishme dhe shumë do më thënë se nga sistemi i ri drejtësisë. Ndërkohë që nga ana tjetër e dini shumë mirë që të gjithë që kemi pasur edhe një situatë le të themi të inflamuar për shkak të problemit me drejtsinë të kryebashkiakut të zgjedhur në Himar. Qëndrimi ynë ka qenë, është dhe do të jetë që drejtësia e re në Shqipëri duhet të bëj e patrazuar detyrën e saj. Kështu që asnjë lloj interference nga do që të vi mbi sistemin e drejtësisë nuk do të gjej jo për krajen, po nuk do të gjej asmirë kuptimin tonë. Ne nuk ndërhyjmë në sistemin e drejtësisë që do të hyjë në një fazë tjetër në bashkëpunim me UNOPS-in, që është një organizat, një organizëm i Kombeve të Bashkuara që merret me prokurinë publike, dhe njëkohësisht edhe për prokurinë publike kemi filluar punën për vënien në shfrytëzim të potencialit të jashtëzakonshëm të inteligjencës artificiale, por kjo do të kërkojë rreth një vit për të materializuar, ndërkohë që sistemi i prokurimeve do të ketë një ndryshim të rëndësishëm falë bashkëpunimit me UNOPS-in, duke filluar nga ndryshimi i sistemit të blerjeve të përqendruara dhe pastaj me radhë në të gjithë halkat e sistemit të prokurimit.